sa orë keni që pëpunoni? Këtu? Ha? I orë. I orë. Që punojmë pas mutje këtu. Sa keni i orë që punojmë? Po, të shi të ullëmi të pushojmë një fije poshtë. A kja aparat që t'i fëtër rëzatimin me vedi? Kemi. Që dhe t'a shof? Ha? Që dhe t'a shof? Aparati e rëzatimit. Puna njëri, a jetë... Po se jeshka puna, po më thëmi jeshka puna, po a kupta që jeshka puna? Po se jek po njëri nga puna, se jam t'i bërë të në antenat në Tiranën. Jeshka puna, po thëmë dhjerë tjetër, fika të po deshëm, një gjonë po të shi. Ku e kje aparatin, po? S'kjeri aparat. Sa orë kanë që pa punojnë këto punëtor të lartë? Kanë qyshë mjesë të tamë të desë. Sa? Qyshë mjesë. Që në mjesë? Po. Se është tja është ora 12 gjysë. Atë dhimset vetja, më borë. E kam e të vërtetë? Po s'veta, se na bojnë në rëzil pas, on... Vete më rrimë se mund, di edhe po. Po hajt din që s'lejohet më shumë. Ne punojmë gjysore dhe pushojmë. Qaj gjysore, ma këto më thani jeni që në mjesë t'i punu. Mos ja fot këtë të shtetë. Ata më thonë që duen, po ne punojmë gjysore, ulemi poshtë. E, e ke parasysh që unë t'kam pa prej rrugët dhe jam njit, apo s'ta facet kam pa prej rrugët t'i punu dhe jam njit për me arme të firmu me njerën me tjerë, për jo ty mu, s'kam halin tanë, kam halin atyne. Domi që t'bajnë ty, ti s'ki as aparat me vedi me diftu rezatimin, ose ta jepi ta shtetë, ta jep ma vonë,